Un do të kem tani një komunikim të drejt për drejt me kolegun Erjon Skëndaj për të parë se cila është situata më e fundit në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Erjon, të përshëndes. Përshëndetje, Edvin. Atëherë, situata në spitalin COVID-1 është me ndryshime të cilat kanë të bëjnë me personat që ndodhen në terapi intensive. Kjo përsa i përket situacionit të tyre. Nëse i referohemi të dhënave që unë kam, ato thonë se 6 persona që ndodhen në terapi intensive ndodhen të intubuar, që do thotë ndodhen në gjendje tepër të rëndë. Ndërkohë që pjesa tjetër e pacientëve konsiderohen mesatarisht të rëndë dhe në gjendje stabil, pra jo të intubuar, por në terapi përmes oksigjenit. Ndërkohë, nga informacionet që kam, vetëm dje kanë mbritur në autoambulancë, me autoambulanca gjatë paradites, 8 persona të dyshuar ose të prekur me COVID. Por se numri zyrtar sipas Ministrisë së Shëndetësisë, përjashtuar 6 personat që tani më kanë lënë spitalin si të shëruar, por edhe personit i cili fatkeqësisht ndroi jetë, që ishte gruaja 52 vjeçare nga Vlora, aktualisht të shtruar mbeten 70 persona. Këto referuar të dhënave zyrtare, pasi të dhënat updatohen çdo ditë nga ora 12 deri në orën 1 nga Ministria e Shëndetësisë dhe përrjedhojnë, ne kemi vetëm shifrat e të shtruarve që ka bërë për qartë të një ditë më parë. Të ditur Ministria e Shëndetësisë një ditë më parë. Erjon, sipas informacioneve që ti ke, aktualisht në terapi intensive, sa vetë ndodhen në infektiv? 6 persona në dhe terapi të 6 janë në gjendje të rëndë. Duhet sqaruar. Po, sepse sipas informacioneve që un kam, ata janë të intubuar, që do thotë marrin frymë përmes respiratorit. Sipas mjekëve, klasifikimi i sëmundjes së koronavirusit është pasimptomatik, persona që nuk e din madje edhe se janë të prekur lehtë, të cilët marrin trajtim në shtëpi nëse janë të diagnostikuar, persona mesatarisht të rëndë dhe në gjendje kritike. Të kuptoj, mirë, na mbetet të presim edhe updateimin më të fundit që siç e the do të vi nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë për të mësuar se çfarë do të ndodhe, çfarë shifrash të tjera do të kemi sa i përket të prekurve. Sigurisht që të shpresojmë që të bëhet më e mira edhe për ata që janë në gjendje të rëndë. Pikërisht, sa i përket atyre që janë në gjendje të rëndë, pra ata marrin trajtim përmes terapisë intensive, që do thotë kanë trajtim ekstra, pra jo thjesht përmes oksigjenoterapisë. Dhe mjeti kryesor që i mban në jetë pasi mushkëria dëmtohet dhe pamundson oksigjenimin në gjak, pra gjithë frymarrja tani më realizohet përmes intubimit, përmes respiratorit. Ndaj dhe konsiderohen në gjendje të rëndë. Sipas mjekëve, ka shumë pacientë të cilët nuk manifestojnë komplikacione të rënda, pra konsiderohen mesatarisht të rëndë, por një komplikacion i menjëhershëm, i beft, që në shumë të rasteve ka të bëjë me mos oksigjenimin sa dhe si duhet të gjakut, sepse insuficienca respiratore pa mundëson oksigjenimin në gjak, pra ul oksigjeni në gjak duke dëmtuar, përrjedhoj duke shkaktuar dëmtime në zëmër, në mushkëri, në veshk, pra në organet jetësore. Ndaj dhe personat ndrojnë jetë dhe ndaj personat, ndaj dhe ministria dhe OBSH-ja i mëshon shumë faktit që personat me sëmundje kronike duhet të ruhen shumë më tepër se personat e shëndosh, pasi ata kanë një ose më shumë sëmundje kronike dhe në rast të ngarkesës virale dhe mos oksigjenimin sa dhe si duhet të gjakut, sëmundja avancon shumë tepër tek kjo kategorisë personash. Mirë, të falenderoj Erjon për informacionet më të fundit që përcollen nga Spitali Infektiv Qendra Spitalore Universitare Nën Teresa.